Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Dikur u shpreh se do të hidhte në gjyq si rregulloi Fifi marrëdhëniet në Top Channel. Pas daljes së bushme nga Big Brother VIP, Fifi nuk e kishte as pak mirë marrëdhënien me Top Channel, kjo për shkak se në promën e programit ishte vendosur sërish momenti kur Fifi i bie të fikët, një moment ky që e bëri të përballej me një urrëti të madhe nga ana e publikut. Atë kohë këngëtari u drejtua Top Channel se është duke shkatruar jetën e madje u shpreh se do t'i histe në gjyq, ama tashmë që koha ka kaluar, duket se mosmarrveshjet me Spalve janë shëshuar. Fifi do t'jetë një nga konkurentët pjesëmarrëse në Dancing with the Stars, e teksa u pyet së fundmi për konfliktin me Top Channel, ajo tha: "Ne jemi njerëz, janë disa gjëra që nuk duhet të fliten pasi kanë kaluar. Ka qenë një moment i imi shumë emotiv kur kam parë skenën time. Unë jam edhe njëri impulsiv, reagoj kur diçka nuk më pëlqen, por shiqoj që jemi të rritur edhe kemi lënë pas këto gjëra." Është shprehur Fifi në më lërë të flasë. Sa ngele gjë tjetër, vetët i urojmë suksese asaj në Dancing with the Stars. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.